Përshëndetje. Kohët e fundit kemi dëgjuar të flitet shpesh për imunitetin dhe antikorpet. Çfarë janë dhe si lidhen antikorpet me imunitetin? Imuniteti është i lindur, është qëndrueshmëria e trupit tonë ndaj sulmit të mikrobeve, toksinave dhe lëndëve të huaja që e sulmojnë atë. Është dhe i fituar, imuniteti i lindur jo specifik në cilin mbrojtja është e përgjithshme, pavarësisht llojit të mikrobit. Imuniteti i fituar është specifik, pra është i veçantë për çdo lloj mikrobi. Mekanizmi i veprimit. Këto mekanizma të përpunuara gjatë evolucionit përbëjnë sistemin ton imun. Imuniteti i lindur përbëhet nga dy komponent, ai qelizor, që shprehet me fagocitozën. Fagocitoza është dukuria e gëlltitjes së mikrobit ose virusit, e cila kryhet nëpërmjet ruazave të bardha, më konkretisht neutrofileve. Pra, në plan të parë, kur bëjmë një analizë gjaku, themi që ka neutrofile, do me thënë ka infeksion, ka neutrofile të larta. Dhe e dyta është imuniteti humoral, që lidhet me lizozimat, interferonin, komplementin dhe proteinat e fazës akute, që tashmë janë bërë të njohura, proteinat seroaktive e të tjera që ndikojnë në jashtë-qelize. Imuniteti specifik, në bazë të këtij qëndrojnë limfocitet B, limfocitet T dhe antikorpet. Përgjigja imune përmbledh një sër dukurish të ndërlikuara që lidhen me kujtesën imunologjike. Më qartë e shpjegon tabela për llojet e imunitetit specifik. Mund të jetë pasiv, merren antitrupa të gatshëm në mënyrë artificiale gjatë injektimit të serumit ose imunoglobulinave humane dhe natyral, kur antikorpet kalojnë nga nëna te fëmia. Ky ishte imuniteti pasiv. Sot në botë po flitet për, pas pandemisë, flitet për imunitetin aktiv, i cili sigurohet duke prodhuar antikorpe nga vetë organizmi. Ato krijohen në mënyrë artificiale, duke u vaksinuar, ose natyrale, mbasi ke kaluar një infeksion klinik ose asimptomatik. Çfarë roli luajnë antikorpet? Këto janë proteina që kryejnë mbrojtjen nëpërmjet neutralizimit të mikroorganizmëve që sulmojnë trupin ton, ndryshe quhen edhe imunoglobulina. Njihen 5 klasa imunoglobulinash. IgG-ja, që fuqizon fagocitozën, kalon placentën duke i dhënë fëmijës antitrupat e nanës, përbën 80% IgG, pra përbën 80% të imunoglobulinave të serumit. Gjysmëjeta e tyre është 21 ditë, pra pas 3 javësh niveli i tyre fillon dhe reduktohet. IgM-ja tregojnë infeksion akut të smundjes, është specifike për çdo lloj infeksioni, ruhet në organizëm për një kohë të gjatë. Përfaqësojnë 6% të imunoglobulinave dhe kanë veti aglutinuese, do me thënë e ngjisin virusin ose mikrobin, dhe citolitike, mund edhe ta shkrinë. Pra, IgM-ja luan rol më të rëndësishëm në imunitet. Janë pikërisht këto që tregojnë që ka kaluar një infeksion ose që je vaksinuar. IgA gjenden te sekrecionet e jashtme në rrugët e frymarrjes,
në zorë, tek loti, tek pështyma dhe tek qumshti i gjirit. IgD gjenden në sipërfaqen e limfociteve të porsalindurit, gjithashtu këtë rregullojnë sintezën e të gjithë imunoglobulinave dhe IgE. Edhe këto janë antikorpe. Roli i tyre është i rëndësishëm në reaksionet alergjike dhe në disa sëmundje parazitare. Përgjigja imunitare shfaqet nga dita e 15 e infeksionit. Kjo quhet periudhë latente ose e fshehtë e imunitetit. Arrin nivelin më të lartë pas 3 javësh. Jetëgjatësia e këtyre antitrupave, që thamë më lart, ndryshon nga një infeksion në tjetrin. Në qoftë se antigeni është me origjinë virusale, antitrupat shfaqen pas 3 javësh dhe qëndrojnë gjatë në organizëm në një periudhë pa kufi. Faktorët që ndikojnë në prodhimin e antikorpeve mund të jenë stimulues ose pengues. Stili i ushqyerjes, trashëgimia gjenetike ndikojnë pozitivisht në imunitet. Një ushqyerje e shëndetshme me bazë proteina, qumë është mish, peshk, vezë e tjerë, është baza për të ruajtur pra imunitetin e mirë të trupit të njeriut, sepse dhe antikorpet kanë një bazë proteinike. Ndër faktorët stimulues të imunitetit përmendim vaksinat. Fal teknologjisë, imunologjia eksperimentale e prodhimit të vaksinave po arrin suksese dita ditës. Kanë kaluar mbi 100 vite kur u prodhua vaksina e parë kundër tërbimit dhe tani bota ka prodhuar me qindra vaksina. Vaksina është një përgatitje biologjike që siguron imunitet të fituar aktiv ndaj sëmundjes të veçanta infektive. Një vaksinë përmban zakonisht një agent që i ngjan një mikroorganizmi patogen dhe shpesh përbëhet nga forma të dobësuara ose të vrara të mikrobeve, toksinave të tij ose një proteine sipërfaqësore të tij. Antigeni, pra, stimulon sistemin imunitar të trupit për të njohur agentin si kërcënues. Pra, organizmi i njeriut e lufton atë brenda disa orëve sepse e njeh pasi ka rënë në kontakt, qoftë edhe nëpërmjet imitimit me anë të vaksinës. Vaksinat mund të jenë profilaktike për të parandaluar përhapjen e një infeksioni, po ashtu dhe terapeutike për të luftuar një sëmundje që ka ndodhur tashmë, siç është kanceri. Ndërsa faktorët frenues të imunitetit janë rrezatimet ionizuese, substancat kimike dhe disa ilaçe imunosupresore që frenojnë imunitetin, ku futen dhe kortizonikët. Sintetizimi i antitrupave ndryshon në bazë të antigenit, pra mikroorganizmit sulmues. Antitrupat dhe antigeni bashkëveprojnë si kyçi me çelësin. Forcat molekulare të përfshira janë të dobëta dhe jo specifike, për shembull forcat elektrostatike, lidhjet hidrogjenore e tjerë. Kjo do të thotë që lidhja midis antitrupave dhe antigenit është e kthyeshme dhe afiniteti i antitrupave ndaj një antigeni është më shumë relativ se sa absolut. Lidhja relativisht e dobët gjithashtu do të thotë që është e mundur që një antitrup të reagojë në mënyrë të kryqëzuar me antigene të ndryshme. E thënë më thjesht, për ata që kanë bërë më shpesh vaksinë gripi janë të mbrojtur edhe nga virusi korona, që është janë disi të mbrojtur, do me thënë ky virus nuk është vdekjeprurës për ta.